identitete që ka emrin të banjori. Dhe kur themi identitete, kemi 8 të tila, për të cilat nga ardhur një konkurente nga Vlora me emrin Angela. Angela, mirë se vjen. Mirë se vjen. Angela, sa po kam bushur? 28 vjeç, apo nuk i kem bushur? I kam bushur. I kem bushur, ok. Dhe është përgjegjës e shërbimeve në mbështetëse pranë operatorit të shëndetësisë në Vlorë. Pa tjetër. Po mirë, ti e vetëm 28 vjeçe dhe ke një vajzë 3 vjeçe. Po. Si ka emrin? Arnisa. Arnisa. Po. Ta kesh me jetë. Faleminderit. Atëherë sot duajmë për ty dhe për Arnisën të shpresojmë që të gjejmë sa më shumë identitete, që të marrim sa më shumë para. Të shpresojmë, po dhe të kënaqemi. Sigurisht të kënaqemi. Cilat janë identitetet për sot? Në studio kemi dikë që ka dy shtetësi. Dikush që në shtëpi janë 12 fëmijë. Një tjetër punon tokën. Kemi një pletritës apo pletrise, dikush ka patur 13 piercing, dhe tani ka më pak. Një tjetër është marrë me karate, dikush ka mjeshtri kërcimin, dhe një tjetër që kërkon flori. Wow, eja pak të më mua, sepse duat të tregoj që ky është aparati që kërkon flori, dhe janë dy, ky dhe ky këtu, më kanë thënë. Ore, mos ka lënë Sandri Florin në këtë studio. Ta provojmë. Ja kemi mjalt nga Bletrica, apo Bletrica kushdo që është, dhe dikush punon tokën. Ma dje që nga e freskë, dhe pas ka marrë me vete, ka lënë punën, ka ardhur, do ta marrë përsëri me vete. Atëhere, unë do të ftoja të banjorit të ktheshin nga ne. Voilà. Kënje. Unë jo Islin. Isli Slavi! Dhe... Përshëndetje, për ta përshëndesim një qik Islin. Përshëndetje, Islin. Përshëndetje. Si të kam? Shumë mirë. Tani që u këthujem shumë mirë. Si përshkon makina jote? Makina jime shkon shumë mirë, këngët shkon shumë mirë aty, intervjistat shkon shumë mirë. Faleminderit, sepse pas që bashkë me Sarën kishtë të kënduar dhe këngët e mija, këshu që... Ishë në dilemë këtë zgjidhnim, shumë vështirë zgjidhnim një, po ja... Arditin apo në një tjetër? Jo, cilën këngë të ndë. A mirë me ndodhë. Shkua me një këngë të vjetër të bukur. Po, dje, se e bashkë. Edhe sa ko do të vazhdosh këtë program? Po, me gjenë se po ecën mirë, po ecën shumë mirë, jo. Do zjas goxha. Personazhe ka, këngë ka, ti e di shumë mirë. Po. Rrugë ka, po na rregullojnë rrugët për të ecur, kështu që me Audin ton do ecim gjatë. Dhe programi titullohet Naudi me Isli Islami. Naudi me Isli Islami. E ndiqni në YouTube dhe kalojmë tek bukuria. Si mos ta dim shpinën e modës të Gracit. Gracy, Gracy, agencia e modeleve Gracit. Shëndetje. Grace, komplimente për elegancën. Faleminderit. Më pëlqen shumë. Stiluar nga? Aka Clothing. Nga jotja? Po. Nisma më re. Pushim të pjesë. Po. Jo, për shikon, ndonjëherë, për shembull, unë zakonisht vetën nuk e shoh në ekran, nuk më pëlqen ta shoh vetën në televizor. Nuk e di pse, filloj bëj vretje kështu dhe më mirë nuk e shoh fare. Kështu i mendova dhe nga ndonjë mund të ndodhe me Gracin që i bën veshët e veta, por gjithmonë do gjej gjëra, por ja ku është Gracy me veshët e saj. Dhe me modelet dhe modelet e saj, agjencia Gracy. Nuk mirë. Gracy, Isli dhe gjithë të tjerët kanë para në përduar dhe kanë nga 200, 300, 500, 700, 700, 1000, 2500 dhe 4000 euro. Por, mes të regat dhe dy të papritura, që uroj që mos të dalin. Dhe në fund, kemi të afërmin apo të afërmen misterioze, shojmë pak. Sot nga ka ardhur në studio, hello, përshëndetje. Një gotë. Që nga një gotë? Gotë i gjatë, a dajë. Po duke si ty, mos është sozia jote. Po të ishte, do t'a gjeja pas të. Okej. Mira, atëre fillojmë nga loja, duke të të kujtuar që kemi edhe 5 ndihma, 2 janë takimet nga afër,
dhe për shumë tek Bletrici apo Bletriza mund shikos muzika piskuar, por nuk besoj, por nuk dit asnjëherë. Duhet të jesh shumë kujdesshëm. Gjithashtu, shikoj, kush punon tokën përsëri mund të marrësh një indikacion. Pastaj tek piercing. Kam patur 13, tani kam më pak, por e vendosëm si numër rekord, domethënë që 13 piercing. Dhe është për pishman ka hequr nuk dikush. Dhe pastaj kush marr me karate sigurisht nuk do të na e tregoj, po të shohim në një lëvizje mund na hedhin në tokë. Dhe ke edhe tre ndihma me tre të dhënat ku një prej tyre lidhet direkt me identitetin e tyre. Dhe të ndihmojnë. Do për strategjin tënde, si do t'i shfrytëzosh, ku do t'i shfrytëzosh, aty ku je e pasigurt, aty ku nuk gjen dot. Dhe ne fillojmë nga loja. Vjen e panjora me numrin 1. Mirë se vjen. Prezentohemi. Quhem Fizi Riska, 26 vjeç, nga Tirana. Fizi. E bukura Fizi, 26 vjeç. Ore, pse më gjajnë të gjitha me ty mua sot? Bjonde për bjonde. Po jo, po edhe sytë zimbus, qeshja. Nëse do ishte afërmja misterioze dhe unë do loja dhe ti do isha atje tek të panjohurit, unë do kisha thënë që Fizi është motra jote. Fizi dhe Angela janë motra. Po isha ka. Okej. Okay. Atëre, cili është identiteti i Fizit? Ka dy shtetësi, do të ndihmoj. Kush ka dy shtetësi? Ka një shqiptare dhe një bullgare. Po të them dhe shtetësinë ty. Okej. Okej. Po. Janë 12 fëmijë. Punon tokën. Bletrice. Ka patur 13 piercing. Është marrë me karate. A thua Fizit këtë patur mjeshtrinë në kërcim? Apo është Fizi që kërkon Flori? Kush kërkon Flori? Do t'i bashkohem në përfusha, në përmale, ku do t'i kërkoj. Do t'alëm një ditë dhe mi gjithë bashkë. Po nuk e dim ka gjetur apo jo, se kjo është çështja. Atëre, Fizin me çfarë identifikon? Tani, jam i dis 13 piercing. Po. Dhe ka dy shtetësi. Me shtyrë të dyave? Mi dis shtyrë të dyave. Okej. Okay. Po, nuk e di pse, kjo pjesa e 13 piercing më lidh pak dhe islin. Nuk e di pse. Nuk e di pse. Zakonisht për personazhet e famshëm gjithmonë ka të dhëna. Do të thënë, nëse ka foto, qoftë për Islin, qoftë për Grace-in, zakonisht kjo është e gjithë dilema, sepse kur vin këtu, kanë nga ata që i kanë ndjekur dhe i gjenë më një herë. Po. Për shembull. Kështu që, të me thë nuk di që ke lexuar, që ke bërë, por... Atëre, unë për gocën që ndroj te ka dy shtetësi. Ka dy shtetësi. E konfirmon? Po. Fizi, 1.000 euro! Fizi rasur për 1.000 euro, jeti ajo që ka dy shtetësi. Më vjen keq, por jo. Po mirë, fillimi është. Okej, 1.000 euro, ikën, kemi dhe 9.000 euro të tjera. Fizi mund të shkosh të ulesh tek vendi numër 1 dhe vjen i panjori me numrin 2. Prezentohemi. Atëherë, unë quhem Angel Karemani, 56 vjeç, banim Tiranë. Angeli, 56 vjeç, nga Tirana. Ha? Mendoj të përdor ndihmat. Tre ndihmat. Po. Angel, tre ndihmat e tua. Mos të në zoti pato. Përqej sportet. Pushimet i kalojnë det. Pushimet i kalojnë det. Atëherë. Mos të lëndë zoti pato. Ka dy mundësi.
Tani, bleta normalisht ne e dim që është shumë e rëndësishme, por edhe fëmijët janë të rëndësishëm. Do të thënë motra dhe vëllezrit e ti. Shumë. Atëre mos të lëndë Zoti pa tokë. Mos lën Zoti pa dy shtetësi? Jo. Jo, absolutisht. Mos lën Zoti pa fëmijë? 12. Edhe ajo. Po, çështja që ndron ai ka zotria apo ka motra dhe vëllezrit? Jan 12 fëmijë në kuptimin që motra dhe vëllezër. Jan 12 motra dhe vëllezër. Pra mos të lën Zoti pa motra dhe vëllezër. Po. Apo mos të lën Zoti pa 13 piercing. Jo. Jo. Okej. Okay. Mos të lënë Zoti pa kërkuar flori. Shiko, jemi oke bletët, sepse bletët... Po. Pa bletët, bota nuk do ekzistonte. Oke. Okay. Pra bota do shuaj pa bletët. Po. Dhe fëmijët, pra kush është më e fort? Atë edhe shkoj me bletërit. Mos të lënë Zoti bletrit. Pa modra, po pa bletët që do shuaj bota. Bletët, pa bletët. Pa bletët, e konfirmon? Po. 200 euro! Angel, me qënë se imi të këbledet, unë do shkoj të këmë mjalti që është këtu, dhe kanë sjetë vetëm një lukë, se sigurisht, mund të shkëtë dhe 2 dhe 3, do të aprovosht tje, po të aprovoj unë? Jo, po të alëty në dorë. Falemin dhe, sa e mirë që je. Iski, dhe do të aprovosht ti këtë mjalti, në po? Dhe po shkoj të Isli, dhe në momentin që Angeli do përgjigjet, nëse... Në varsit të përgjigjes? Në varsit të përgjigjes, po. Angel, jemi në duart e tua. Po. Atëherë. Oh. Angel. Ushqeni Zoti shpis. Nëse ti e bletrit, si unë ushqej Isli Islamin. Që do të thot? Na garon për... shqeqiri, Angel. Lëre, për 200 euro, jeti bletritës po apo jo? Po, unë. Gëzuar. Po, hajde, të bëm të mirë. Hëmo. Super mjallë. Po, pra. Ja dhe video e Angelit, ja kush Angelit, me bletët e ti. Angel, po ku i ke këto bletë? Në skrapar. Në skrapar, si. Por te që banon në Tiranë, apo jo? Po. Okej. Okay. Angel, mund të shkosh, do shihemi në fund së bashku, me qënë se të gjeti dhe vjen mjalti, Isli! Atëre, prezentohemi. Isli Islami, 37 vjeç, nga Tepelena. Nga Tepelena? Nga Tepelena, e pas kemi... Po pra, në anë tona. Atëre, Isli, ose ka dy shtetësi, ose nuk di nëse ke dëgjuar që janë 12 fëmijë, kush punon tokën e punon aktualisht? Mendon që mund të punoj tokën, Isli? Nuk ka kohë, se ka emisionet, Ardit, kështu që mos ta lodhim. Ka patur 13 piercing, është marrë me karate, ka mjeshtri në kërcim, dhe kërkon flori. Unë jam i disë pjesës që ka dy shtetësi dhe mjeshtri në kërcim. Mjeshtri në kërcim. Po, mi disë tyre të dy ave. Që ka dy shtetësi. Pra, Isli në she... Të duket pak si bulgar? Se jo. Si qesh, si bulgar, ka qeshur tani, bëj shaka. Okej, okay, atëhere mundet që Isli të ketë shtetësin shqiptare dhe bulgare. Dhe... Mi eshte në kërcim po thosha, po... Ta digjoj njerë publikun se qëpari më tha nuk nga digjove. Okej. Do shkoj me ka dy shtetësi për Isli. Ka dy shtetësi, Isli. Okej. Mendoj, do shkoj me. Tjeti. Okej.
4.000 euro! Ajde, isni slavi! 4.200 euro dhe e papritura. Pra isni o të qonë në qjedh, ose të qonë në në dhe. Nuk besi se shash i kej. Po, pra, gjithë këtë qunë. Ej, për 4.200 euro, si të mbulgarisht e ke gjetur? Unë gojën e mbëlsova, por më vjen keq jo. Pa, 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 isli. Në e fërë qaj, apo dhe. E, se do të dotë, në fund do të dotë. Dhe sa mirë, se do ullet atje dhe do qëndroj deri në fund me ne. Mund të shkosh isli dhe vjen e Fajora me numri 4. Mirë se vjen, mirë se vjen, mirë se vjen. Prezentohemi. Asine Niftari, 27 vjeç, vi nga qyteti Durrësit. Me gjithse më nga Tepelena, po vi nga Durrësi. Po pse? Po jetoj në Durrës. Okej, po me origjinë nga Tepelena. Qiko, kështu dhe Isli, Isli jeton në Tiranë, por me qënë se ka lindur në Tepelen. Ti ku ke lindur? Në Tepelen. Ja ku ishit dhe bashkë, treshi dhe katra. Dytë e pelenas. Atëhere, Hasime, 57 vjeqe, vjen nga Durrësi, lindur në Tepelen, qëfar energjie të jep? Krasuar me moshën, me gjitha, mund të vemi të janë 12 fëmi. Po. Po, vetëm kaqë. Zjedhë të përdor trendimat. Trendimat. Asime e trendimat. Sa më shumë, aq më mirë. Jam gjyshe e dy nipërve. Gjendem kudo që ka nevoj për mua. Sa bukur, sa bukur, sa bukur. Sa më shumë, aq më mirë. Fëmi. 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 Por, dhe Flori. Edhe Florin! Sa më shumë, aq më mirë. Sa më shumë, Flori? Jam i disë, jam 12 fëmi. Dhe sa më shumë, jam 12 fëmi, po. E konfirmon? Pa tjetër. E konfirmon. 300 euro! Për 300 euro, Hasime, jeni ju 12 fëmi. Gëzojmë shëndet të plot të 12. Kënaqësi. Ja kush fotoja, 12 fëmijë. Wow! Mirë, pushoni pak. Gjithsesi është në forum për moshën që gazojnë. Sigurisht që është në forum. Faleminderit, mund të pushoni pak dhe vjeni banjori me numrin 5. Mirë se vjen. Prezentohemi. Maringlen Rama, 30 vjeç, nga Elbasan. Maringlen Rama, djali gjëgja i ti. Maringlen Rama. E vërtet? Për kë mendon? Fredi Ramën. Po, si e ka emri djali gjëgja i tën? Aldi. Aldi, jo, së shënë ka e. Së shëta e. Jo. E nga truam të rafë. Po, pra. Maringlen Rama. Nga Elbasani. Këto dy shtetësit? Jo, atë... Drio, e heqim. Punon tokën? Nuk e besoj, asë punon tokën. Asë të 13 piercing nuk jam. Êshtë marrë me karate? Êshtë marrë me karate... Edhe kërkon Flori. Ose kërkon Flori, ose është... Duan Flori.
kalojm kohën, them unë dhe pastaj edhe. Zgjedh që të marr ndihmën takimin nga afër. Po, e takojmë nga afër Marin Glenin, urdhëro. Marin Glen, të shohim pak duart. Isha, po mendoja që ndoshta punon tokën, po jo. Nuk e punon tokën. Jo. Atëherë... Piercing nuk ka njerë, se po të kishte diçka do t'a kishte. Ka patur 13. Po ata që kanë 13 ardhit, një do t'a mbaj, një. Të të them një sekret? Po. Ka 2. Kush i ka, ka vetëm 2. Nga 13 i ka hequr dhe mban vetëm 2. Dhe përsa kohë që nuk duken, kush e di ku i ka dhe... Sigurisht... Kontrole nuk i bëjmë dot. Por po të dojt në i tregoj. Kur ta i gjim? Kur ta gjim? Jo, nuk e di. Nëse i gjim, mund t'i temi në i tregoj dhe... Varet ku i ka, po edhe mund në i tregoj. Mendoj. Atere, do shkoj tek është marrë me karate. Është marrë me karate? Po. E konfirmon? Oke, po mos më shiko mua. Angela konfirmon, është marrë me karate 700 euro. 300 kishe dhe 700 për 1.000, për 1.000 euro. Do nga përshë në një lëvizje karate e mu? Vjen keq, nuk jam. Ska gjë, ke 300 euro. Ke 300 euro. Marin Glen, mund të shkosh t'ulesh në vendin tënd. Dhe vjen e bukura! Grace Eja! Mirë se vjen, mirë se më gjesh. Atër e të gjojmë prezentimin. Unë jam Grace Petrovic, 34 vjeç dhe jam nën e dy fëmijëve. Grace Petrovic. Shtetësior ditë. E konfirmoj, e konfirmoj. Ose 2.800 euro. Se jo. Grace, për parëse të përgjigje, është ti ke një agjensi modelingua, pa ja? Po. Ka sekrete në të ecurit? Cilat janë sekretet e të ecurit, për shëmbull, në një pasarel? Pa tjetër që ka sekrete. Për shëmbull? Po është ekuilibri, proporcionet e trupit. Pa. Mënyra se si duhet të qëndrojmë, se si ku duhet shikojmë, shumë e rëndësishme. Pastaj për të tjera, t'ju ftojmë te Grace Models edhe t'ju bëjmë një trajnim. Jo, shiko, do doja një nga gocat, kush do vinte këtu një nga ju? Hamide, hajde në qik, Hamide. Eja një qik, eja pak të lutem. Eja pak, eja, eja. Eja, ma e pëdorën. Për shëmbull, ma mësoj një qik Hamiden, pse zeza ti? Me kënajsi. Në momentin unë do të shpallë Hamiden mis publiku. Tani, si duhet e ecë të Hamideja? Dhe unë do të mbaj dorën, dikur kur prezentoja miset, unë dhe mis Albania është, nuk të shas njërë Albania, Albania është edhe thoja të gjithë emrat. Duke filluar si Dorila Kola, Emeraldo, me të në para. Edhe ne që ju shërim, po, ndërronim që shërim, pishim aty. Hamide, si ke mbi emrin ti? Vladi. Dhe unë da prezentoj dhe do të them, mis publiku, është Hamide Vladi, si duhet e ci Hamide? Ma mëso pak të lutem. E para duhet të mbaj posturën drejt, kur isin drejt. Shikimi duhet jetë në gjatësin tënde, shiko drejt, zërë se unë jam kamera. Po.
mund ardit, mund të jam bashkëdorën për. Po. Okej. Okay. Këmbët duhet të jenë, duhet të shkojnë paralel me tjetrën, të kryqëzuara deri në këtë pikë. Jo. Pse do të rrezoj jo? Të afrohen mundën? Patjetër, patjetër. Më sillni edhe një mikrofon ju lutem. Okej. Okay. Po. Zonja duhet ta hedhë këmbën këtu. E kuptoj. E vendosim kështu. Jo, jo, jo kështu, jo kështu. Hamide. Fillimisht? Ah, bravo. Zonja Hamide, fillimisht ne mbështesim thembrën. Po mbështesim thembrën. Thembrën dhe pastaj, okay, duke i kryqëzuar. Pastaj tjetrën. Hajde, Hamide. Jo, jo, jo ashtu. Okay, e marrim kështu pra. Po. E marrim kështu. Atëherë. Urdhro Hamide. Me kërcyja, me hudhshu e kështu, këtë ju në kështu. Kurse kështu? I kom harru, ja, jesë e zdi. Dë? I kina... Harrojnë ato se me kështu. Nuk harrojnë, jo. Ke këtë lindur e ke në natyrë. Ke gjo? Me kërcyja. Shiko, okay. Jo me kërcyjo, shiko. Këmën e përthyen pak, edhe pastaj themrën dhe ecën përpara. Ashtu. Hopa. Pastaj tjetër. Ashtu. Bravo. Pastaj. Bravo. Ky qashil. Bravo. Dhe mis publiku. Është Hamide Vladi. Publicitet. Ja ku jemi me Gracin, që ka sa modele dhe modele kena agjensin tënde? Nuk e mbaj mund, kam shumë. Janë shumë. 12 vite, janë shumë. Okay. Atëherë, Grace Petrovic, për 2800 euro, për Angelën, që ti fitoj këto para, jeti me dy në shtetësi? Më vjen kesh, por jo. Po ti Petrovic? Me origjin, jam kroate, por 100% shqiptare. Lindur dhe rritur në Tiranë. Lindur dhe rritur në Tiranë. Dhe nuk kam preferuar ta marr pasaportën, por dua të qëndroj këtu ku kam lindur. Dhe ke vetëm një pasaport. Vetëm një pasaport. Shqiptare. Mund t'ulesh, mund t'ulesh dhe vjen e panjohura me numrin 7. Eja, eja, mirë se vjen, mirë se vjen. Faleminderit. Të lutem prezentohu. Jam Erodita Ajdari, 30 vjeç, banoj në Tiranë. Erodita. 30 vjeç në Tiranë. Opa, ikën dhe 2500 euroshi, shkon me shoqet. Tani, ke edhe një ndim me tre të dhëna të fundit, që do të shfrydzosh tek Erodita, apo tek i fundit? Po i shfrydzoj tek goca. Tek goca? Pastaj më ngele edhe një ndim për të cunin, kështu që... Takimi nga afër. Po, okay. Po marrë të tre të dhëna. Eri, tre të dhëna. Sa doj që të kesh, do prapë. I adhuroj udhëtimet, dikur, dilja çdo natë. Yes. Sa do që të kesh, sa do të kesh, do prap. Do prap, po. Si jo, Flori. Flori? Edhe shtetësit, o Ardit. Tek shtetësit. Nuk jam te ka dy shtetësi, them të vërtetën, ëh. Po ku je? Thash, Flori kërkojnë të gjithë. Kërkojnë të gjithë. Sepse goca tha sa më shumë sa do të kesh. Sa do të kesh? Do prap. Do prap. Po. Flori. 13 piercing. Jo se më thatë që i kishte hequr. Si mund të kërkoj përsëri? Kështu që jem ku? Te kërkon Flori jam unë. Te kërkon Flori. Është marrë me karate, nuk e besoj, se qa mund të kërkoj nga karate atje. Viktima! Jo, nuk më duket goca atje. Po, dhe mjeshtëri në kërcim nuk është se qa mund të kërkoj. Erodita. Ka dy shtetësi? Këtu janë o 800 o 500 euro.
Atëre të qëndroj me ka dështetësi me që se publiku më thot ona dhe gjo o s'ka, do aplotsoj dëshirën. Dhe aplotsoj dëshirën publikut. Hmm? Apo të aplotsoj thot... të artit. Unë njësa jam. Okej, okay, atëre ka dështetësi. Ka dështetësi. E konfirmon? Po. 500 euro. Erodita, ose Eri, për 500 euro, je ti ajo që ke dhe nën shtetësin bulgare? Da, unë jam. Da! Atëre shojmë pasaportën e Erit. Ja, kërsheri me pasaportën e saj bulgare dhe vjen i banjori fundit me numrin 8. Prezentohemi. Unë jam Erik Qefalia, 25 vjeç, nga Tirana. Tirana. Nga Tirana. Ardit, se më duke si fytyrë e parë mua këtu? Ergi, fytyrë e parë? Po. Ku e ke parë? Po, këtu të panjohurit e kam parë. Ha, kur? Mos ishe tia i që e dashur astapi telefonin e mision. Opa! Mos, val! Dhe nëse po, pse? Linë pyetja. E pas ke parë. Ergi, të kapi. Po, po, prit njerë se... Dale të gjithë se si e ka hape dashura telefonin. Angela, i prit një pytje. Ha, Ergi. Më duket do përgjithë vetëm për identitet a i, Dani. Po, pra. Më. Ose është zënë ka që keqë me të dashurën, sa... Zdo ta përmën fare, të farë. Nuk do ta përmën... Nuk do t'i digjoj asë emri. Nuk përgjigjat. Nuk përgjigjat se është ndarë. Unda. O, ka vajza plot, s'ka. Pas asaj dite jo. Unda, ka vajza plot, plot ka. Me eshtin e tia provon, bjulli dhe sytë që po, këshu. Po, e ke gjithë dire, ka i shpi? Ore, nuk flet. Atëhere, identiteti Ergit me që se nuk flet. Ergit dhe mund të flasësh dhe mund të thuash, për shumë, që... Pse nuk të hapi telefonin e dashur. Pas identitetit. Pas identitetit, okej. Okay. Atëhere, cili është identiteti i Ergit? Punon tokën? Tani unë jam tek punon tokën. Një variant. Një variant. Dhe varianti dytë... Ka patur 13 piercing? Jo. Ja. Për atë, me që se është identiteti fundit, për atë jam tek goca. Tek goca. Është marrë me karate, Ergi? Edhe mundet. Edhe mundet. Kam i shtri kërcimin? Jo, Isli është atje. Isli është atje. Po... po kërkon Flori? Edhe kjo... Po. Unë kam edhe një ndim, ta përdor dhe atë... Ta kimin nga afër. Po. Pa tjetër, me qënë se dhe është ndarë. Ta një betuar është apo jo? Dhe thash për gjithë. Dhe ba themu. Nga duart... Shof pak. Meshme, po. A, lopatën. Jo, po ndihem dhe fajtor. Se, po se... Se me gjatë këtu në punë që mos të vetë për lopatën. Ka që... Meshme, ja pas kemi bërtuar të me kalo. Ka që... Ergin e kemi të familjes, kështu që... E kam nga stërvitja ditë. E kem nga stërvitja. Mund t'jetë punon tokën, po mund t'jetë marrë dhe me karate. Mund t'jetë marrë dhe me karate, po. Ajo nuk besoj se rëndon, rëndon ajo? Shkojmë ndërkohë. Ajo që kërkon Flori, rëndon? Po provoje, si provoje. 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 Dhe kush kërkon Flori, ti themi të na japi. Jo, të na japi borxh. Si përdoret, po, si përdoret, po, patjetër. Do në ardhit, po. Ha? Rëndon, po jo, ai shumë sa... Sa përduar të me kam. Po. Ha.
A i që përdor këtë, përdor dhe detektorin të të yes, të të janë të dyja, po. Janë të dyja. Përdorim të dyja. Atëherë, Ergi. Ku je? E punon tokën edhe shmar me karatel. Çfarë do konfirmosh? Atëre, unë mendoj që Çuni punon tokën. Punon tokën. E konfirmon? Po. Ja ku janë 800 euro për Ergin. Pra, 1300 ose 500. Atëre, Ergi, nëse ti punon tokën, mendon që të vide unë bashkë me ty dhe për solidaritet, me që se në shërben ka që mirë të këtila shqiptare, ta punojmë tokën bashkë, po apo jo? Unë e punoj tokën ardit, por kjo nuk është identiteti im. Po cilën tokë punon ti atyre? Tokën time. Tokën tënde. E po ja që punon ke tokën. Po nuk është identiteti im. A duket se merret me karate çumi. Shiko, me qënë se jemi në fund, mund të dim identitetin tënë cili është? Po, unë kërkoj Flori. Wow. Ja, kusër, ku je këtu? Në një zonë që nuk po e përmend emrin, por... Se ka Flori? Thuhet se ka. Dhe ti kërkon aty? Po, kërkoj. Jo vetëm aty, në shumë vende, në Mal, në Bregdet, sidomos ka në Lirë. Dgjoj, po ku i ke fshehur? Ja ka dhënë gocës, ndaj është ndarësi. Aha. Edhe një sqarim, nuk janë ndarë akoma dhe e përshëndes dhe e dua shumë. Po mirë. Ergi, më kanë thënë që ke dhe një video, ta shojmë pak. Opa. Qa është kjo video, qarë ka ty? Nuk i tregojmë do të gjithë ardit. Ju sola video. Po. Ti e ky? Pa, unë jam. A, nuk të njo, ha? Sa vite ka kjo video? Jo, nuk ka vite, më të ketë 4-5 muaj. Vërtet? Po kur, mëse ti e gjithë ditën këtu, kur e kërkon Floririn? Të shtunave, ku jemi pushim. E, ku? Okej. Mirë, nuk po të vje si punon kjo, sepse do të të shoqëroj, ti do kërkosh dhe unë do ta marr, do ta nxjerr dhe do ta çoj aty ku duhet. Okej, duhet me lopata. Po mirë, unë do pa lopatën. Okej, mund të shkosh në vendin tënd dhe tani të zbulojmë identitetet e të panjohurve të tjerë. Fillojmë nga Isli, atë kamerak. Çfarë identiteti ka Isli? Mjeshtër në kërcim mendoj, ja. Mjeshtër në kërcim. Jo, do thot karate, do thot tash. Atë Isli, cili është identiteti yt? Ka një shprehje, sidomos një shprehje popullore. Populli thot, kismetet e parë mos ju ndaj. Un kam pasur gjithsej 13 piercing. Ja kush Isli, shikoni pak. U edhe ke vesh, veshin e paske patur plot Isli. Dije po pse ç'ne? Ka njerëz që kanë pasion të madh për tatuazhet. Unë nuk e kam një pasion të tillë, po jam më shumë për piercing. E kam nisur herët që në gjimnaz, që adoleshent. Aha. Nga ato piercing që bënim fshehurazi familjes, po them që mos shqetësoheshin se... Fillimisht. Në kohën kur kam qenë unë i ri, kanë qenë kohë tjera. Po, tani edhe, nuk jemi i ri, po. Po, përgjithsisht familja ishte gjithmonë kundër për të çpuar, që ato i bërë si kulles makaronash e kështu gjërash. Po, bëj një, shton një, fshi një, edhe ako bëm me 13. Për momentin ka vetëm 2. Ku i ke? Oho. Ky është një... Po, s'të pengojnë? Se di, mund të bëjmë një telefonat. Jo, jo.
Po, është shumë qejf dhe gallat jesh këtu sepse ne identitetet e njëri tjetrit nuk i dim, edhe njëkohësisht me personazhin luajmë edhe ne, edhe të shtohet ajo adrenalina. Pra ti nuk i di identitetet e tjera. Jo, zbuluam bashkë vetëm të nëse në atë pajisjen tënde do kërkoje, mund ta bënte pip pip kur ta afrohesh tek unë, domethënë. Atë, të lutem ja këtu. Eja këtu. Dhe bashkë me Angelan, zbulojmë tre identitetet që kanë mbetur. Dhe kanë mbetur një që punon tokën, një që ka mjeshtri në kërcim, dhe dikush që është marrë me karate. Atëre, si pas teje, nga të tre, kush punon tokën? Numri? Në jam të pesa o ardit. Ti je tek pesa. Se nuk duaj që goca të punojnë tokën. Pse? Se mund, mos t'i lodhim. Po mos t'i lodhim o Isli. Mos t'i lodhim. Ti Isli si tua kishin pesa për gjatë. Unë jam për njëshin. Që punon tokën. Me që se kemi dhe gjashtën. Që përja ty serbes. Pas i ka punuar tokën. Tak. Ullur aty duke pëshuar. O njëshin o gjashtën. O njëshin o gjashtën. Ti e për pesën. Ti e për pesën, ti e për? Njëshin. Për njëshin. Atëre, Fizi, e punon ti tokën? Pse jo? Ja, ku është video e Fizi! Fizi që punon tokën, e pa par Fizi! Wow! Fantastike. Tani, dikush është marrë me karate dhe dikush ka mjeshtri në kërcim. Tani, karateja është i gjashta më duket. Karateja, Grace është marrë me karate. Dhe pesa mjeshtri në kërcim. Do ishte shumë e zakonshme që Grace të ishte marrë me kërcim. Unë do duhet guxoj dhe të shkoj tek karateja dhe më vjen shumë keq për ata që të bezdisin dhe acarojnë ty nëse është e vërtet. Se ishte një për tokë. Po, karate. Dhe marrë ngleni me kërcim. I bje me kërcim. Kështu thua dhe ti? Po. Kështu thua dhe ti? Grace, je marrë me karate? Po, jam marrë me karate. Wow, shojmë foton e saj! Ja, kush Grace-i! Po që ne? Me thënë të drejton, në kohë të sot me duhet, unë janë marrë në një moshë shumë të vogël, ka që një periudhë shumë shkurtër, rreth 2 muaj, kam qënë 12 vjeqë. Kur thua në kohët e sot me duhet? Duhet, kështu që unë janë sugjeroj të gjitha vajzave të merin edhe me karate. Nuk i ke humbur shprejit, jo. Dhe, nëmri 5, Marin Gleni! Marin Gleni! Po ti, tani, kur i theti Marin Glenit, mi trego duart, Marin Gleni shikon që, paf. Paf. Jo vetëm kjo. Dhe pas taj në fund të fare, pati dhe një lëvizje kështu. Paf. Edhe unë thash, e kapi, e gjeti. Edhe e cura. Edhe e cura. Dhe shiko dhe në qëndrim. Paf, qëndrim me njerë kështu, prej balerini. Marin Gleni, jo vetëm që kam jeshtri në kërcim, sepse kështu shkur nuk fiksojni, ja kush dhe fotoja e Marin Glenin. Marin Gleni është koreograf dhe për sa vite ke qenë balerin të ke djela shqiptare? 5-6 vjetë do shtë. Marin Gleni, kur unë thoshja në zarpët e telepingo, apo të shironi Marin Gleni. Po, e vërtet. Dhe nuk ka ndryshuar fare, për 5 vjetë fare është njëjti, ja. Kur meresh me sport, me balet. Ishtë në ishtë si. Atër ju lutem e janë i këtu së bashku me gjithë të panjorit e tjerë. Dhe ja ku jemi të gjithë së bashku për të ndjekur, me qënë se ishim tek numri baletit, një numër koreografik, por nga trupa e të djeles shqiptare. My loneliness is killing me. I must confess, I still believe. When I'm not with you. My mind, give me a sign. My loneliness is killing me. I must confess, I still believe.
trupa e të djeles shqiptare. Fantastik, balerinat dhe balerinat tanë. Dhe faleminderit, faleminderit. Dhe tani ka ardhur momenti final. Kemi 500 euro, do t'i ruajmë këto. Ma dhe t'i bëjmë 1000, pse jo. Por ju duhet të shkoni atje, sepse është momenti të afërmes misterioze. Me kë ka lidhje, nuk e dim. Urdhëroni, urdhëroni, shkoni atje së pari. Dhe le të presim së bashku të afërmen misterioze. O, Zotë, çfarë bukurie. Shumë më bukurie, dhe po. Kur thash unë motra... Jo, më duket me bukur. Për ty. Okay. Atëhere, Angela e dashur, do shikojmë gjashmërin e të panjohës tonë me të gjithë numrat, një nga një dhe pres dhe një koment nga ty dhe në shtëpi të tuaja shini, ore, ty jap një numër telefoni, se ja ku është numri telefonit për të qenë pjesë të panjohërve tanë, do t'a jap edhe në fund, kështu që bëni telefonat gati që t'i bëni një foto këtij numri. Atëherë le të komentojmë një nga një gjashmërinë e numrave duke filluar nga numri 1. Me numrin 1. Më ngjason. Të ngjason. Por jo shumë. E ruaj. Kalojmë tek numri 2. Me Angelin? Jo. Nuk është goca Angelin. Jo. Kalojmë tek Isli. Me Islin? Ja, nuk më ngjan as nesër. Nuk të ngjan fare. Nuk të ngjason. Numri 4. Zonja Asime. Pak. Pak, po jo në një ngjashmëri shumë të madhe, po ka një gjuar ditë. Po. Goca zakonisht një nga babai. Babai, më fal, edhe nuk. Ja nga babai. Po. Numri 5. Marin Gleni. Ja. Ja. Numri 6. Gracie. Po. Ka një ngjashmëri te pjesë e hundës njëherë. Numri 7. Eri. Jo. Nuk të ngjan me Eri. Jo. Jo. Dhe numri 8. Ergi. Jo. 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 Te cili numri jam më shumë? Jam më shumë tek 6-ta. Aha. Po vetë një shit e goca jam. Mes njërshit dhe gjashtës. Po. Ti ke 500 euro. Nëse ti do thuash një numër direkt dhe thua, po, do provoj, do të dyfishosh shkon në 1000 euro. Për ndryshe, unë t'jap të dhënat, emrin, moshën dhe gradën e afërsis dhe qëndron në 500 euro. Do provosh, do tentosh, apo do qëndrosh në 500 euro. Do t'a dyfishosh, apo do rish në 500 euro. O, Ardit, unë kam qahum. Nuk e qahum? Ja. Unë erdha si fillim të kënaqem dhe pastaj edhe të fitoj. Po pse jo? Unë nuk kënaqa. Edhe nëse humbas, nuk është problem për mua. Qartë. Kështu që unë dua të shkoj direkt, të godas direkt. Da ti fishosh. Patjetër. Dhe ti mendon që e afërmja misterioze është çfarë? Vajza apo motra e cilit numër? Motra e numrit 6. E konfirmon? Po. Pa, pa. Pra, Grace Petrovic ka ardhur me motrën e saj. Atëherë më lejo të them që vajza quhet Denisa, është 22 vjeçe dhe është motra e një prej të panjohurve tanë. Që do të thotë, Denisa nuk ka lidhje me numrin 2. Miru bafshim, Angel. Nuk ka lidhje me numrin 4. Asimja. Nuk është motra e Fizit e numrit 1. Miru bafshim, Fizit.
nuk është motra e numrit 7. Eri, miru pafshim Eri. Nuk është motra e Ergit. Ergi, miru pafshim. Si e? Mirë. Mirë je? Mirë po, tani. Dhe mos është motra Islit. Mos është motra Islit. E shej që unë nxitove. Por nuk gabove. Nuk është motra Islit. Isli, miru pafshim, miru pafshim. Në audive Islit, ndiqeni në YouTube. Atëre kam betur Marin Gleni dhe Grace, të cilët afrohen pran motrës të tyre. Ja ku janë të tre. Tani që ishe, ke ndonjë dyshim? Jo, unë prapë me atë që ndroj, edhe mund të gaboj, sepse di që ka raste motra me vllajë nuk është se ngjajnë shumë, kështu që edhe mund të gaboj. Por nuk e di pse ka një ngjashmëri, ndoshta, nuk e di, ëmbëlsia që kanë të dyja gocat, e kemi, ëmbël e kemi Grace-in, të ëmbël e kemi. Më çon të mendoj që mund të jenë motra bashkë. Vetëm se s'po na buzëqesh. Të mërshme. Më të thua ti e lajmi keq ky, kjo mos buzëqeshja e Grace-it. Apo janë 1000 euro. Atëherë, pyesim Denisën. Denisa, për 1000 euro, je motra e Grace-it? Po të ishën motra Grace, do më shifin në pasarela, por asë Marin Gleni nuk më merë në kërësi. Ska problem. Ska problem. Abba, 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 abba. Ja ku janë motre vla! Denisa dhe Marin Gleni. Po të ishën motra Grace, do më që parë në pasarela. Grace. Ja ku e ke një modele? Ja ku kam një modele. Po pra, tash me e ke. Se që motrat e mija, nuk me e një modele. A, sa kej, sa kej, sa kej. Qiko, shkojni këtë numër telefoni dhe si që tash për një gali telefonin që ta fotografoni dhe të na shkruani në WhatsApp për të ardhur dhe për të bërë pjesët e panjonëve me identitetet tua jam. Faleminderit, si problem. Angela. Faleminderit që ishe. Faleminderit ju. Juroj të gjithëve javë të mbarë. Ne do shkemi të djelen që vjen, dera. Miru pafshim.